Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Amma ba'd. Sot inshallah do ta fillojmë një temë të re. Fetvat e dijetarëve rreth çështjeve që kanë të bëjnë me syfyrin dhe iftarin. Së pari është tema rreth syfyrit dhe rregullat e syfyrit. Po për këtë është pyet dijetari i madh Ebu Butajn, Allahu e mëshiroftë dhe ka thënë që syfyri është sunet. Edhe nëse han shumë pak ushqim në syfyr. Po me çu në syfyr është e pëlqyeshme dhe është sunet, edhe nëse han shumë pak ushqim. Thotë qysh ka në hadithin e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, "Walau an yajra'a ahadukum jar'atan min ma'." Thotë me çu në syfyr, edhe nëse dikush prej juve e pin vetëm një gllënkë ujë, kurgjë më shumë. Pra është sunet që sado pak me çu edhe me hangër në syfyr. Kurse dijetari i madh Ibn Bazi Allahu e mëshiroftë, është pyet ka thënë nëse një njeri flen para syfyrit në Ramazan, edhe ka nijet me çu në syfyr, po kur t'i del gjumi gjatë natës, me çu edhe me hangër syfyr. Mirëpo thotë nuk i ka dalë gjumi, derisa ka ardhur sabahi, a është agjërimi i tij i saktë? Ka thonë po, agjërimi i tij është i saktë për arsye se syfyri nuk është kusht për saktësinë e agjërimit. Syfyri, pra me çu me hangër bukë, syfyr nuk është kusht për saktësinë e agjërimit. Mirëpo është vetëm mustahab, është e pëlqyer, e preferuar në Islam, se pejgamberi sa sa ka thënë Tesahharu fa inna fi sahuri baraka. Zgjohuni në syfyr, po hani syfyr, sepse në syfyr ka bereqet. Kjo hadith është muttefekun alejh. Ibn Xhibrini, Allahu e mëshiroftë, është pyet dhe ka thënë A është syfyri obligim edhe çka është qëllimi me këto fjalë të pejgamberit sa sa kur ka thënë fa inna fi sahuri baraka në syfyr ka bereqet. Thot s'pari do thot syfyr është ose që quhet arabisht sahur është ai ushqimi që hahet para kohës kur ndërprehet ngrënia e ushqimit. Pra ushqimi i cili hahet para imsakut, pra para se me ndërpre ngrënien e ushqimin, para se me fillu agjërimin. Thotë dhe kjo nuk është obligim mirëpo është mustahab është e pëlqyeshme. Argument për këtë thotë janë fjalët e pejgamberit sa sa që ka thënë tesahharu fa inna fi sahuri baraka. Çohuni syfyr edhe hani syfyr sepse në syfyr ka bereqet. Thotë këto fjalë të pejgamberit sa sa edhe pse kanë ardhur në mënyrë urdhënore tesahharu Po dihet që në Islam kur janë urdhni prej Allahut ose prej pejgamberit sa tregon obligueshmëri. Mirëpo në këtë rast këto thotë janë vetëm si udhëzim. Pra është urdhër, udhëzues, urdhër, udhëzues prej pejgamberit sa sa. Jo që tregon obligueshmëri. Pse? Për arsye se pejgamberi sa sa thotë këto e ka shpjegu, e ka sqaru, edhe e ka kushtëzu me bereqet. Po zgjohuni se në syfyr ka bereqet. Jo që është obligim, mirëpo ka sqaru pse m'u zgju. Po e ka kushtëzu edhe ka sqaru këto pse do të m'u zgju në syfyr, pse aty ka bereqet. Thotë edhe bereqeti është hajri i shumtë. Po fjala bereqet do thotë me pas hajr, me pas të mira të shumta. Ose shumësia e hajrit. Pra, shumësia e hajrit. Thotë gjithashtu është transmetu që pejgamberi sa sa ndonjëherë ka vazhdu agjërimin. Po qëllimi është që ka ba wisal. Wisal do thot nuk është zgju syfyr. Pra ka vazhdu agjërimin prej ditës në ditë, edhe s'është zgju hiç syfyr me hangër syfyr. Thotë kjo tregon që nuk është obligim m'u zgju në syfyr. Prej haditheve tjera është, thotë që pejgamberi sa sa i ka urdhnu sahabët që m'u çu në syfyr edhe nëse hajnë vetëm një hurme ose pinë një gotë qumësht. Pra në zgjohen në syfyr edhe nëse hanin vetëm një hurme apo e pinë një gotë qumësht. Po qëllimi i kësaj i këtij hadithi pejgamberi sa ka dashur ju tregu sahabëve që jo nëse doni me plotësu atë pasimin qysh dohet dispozitave të Allahut, atëherë zgjohen në syfyr edhe nëse hanë vetëm një hurme ose e pinë një gotë qumësht. Kjo tregon që kjo punë është e pëlqyeshme, por vetëm mustahab, nuk është obligative. Pastaj thot pejgamberi sa sa ka thënë faslu ma bejne siyamina wa siyami ahli al-kitabi aklatu as-sahar. Dallimi mes agjërimit tonë dhe agjërimit të ehli al-kitabit Pasuesve të librit është ushqimi që hahet në syfyr. Po ky është dallimi mes agjërimit tonë dhe agjërimit të ehlul kitabit. Thotë kurse qëllimi me bereqet që në këtë hadith pejgamberi sa sa është se ai i cili zgjohet në syfyr dhe han ushqim, Allah subhanahu wa taala pastaj e begaton ato, apo e bekon në veprat e tina. Thotë Allah subhanahu wa taala jep sukses që nesërmen kur është agjërueshëm me bë vepra të shumta të mira. Për arsye se thot agjërimi nuk i vështirësohet atij ose nuk i rëndohet. Nëse han syfyr, atëherë agjërimi nuk i rëndohet apo agjërimi nuk e rëndon ato prej punëve të mira. Po mi kry namazet në kohë, me shtu pi nafileve, me shtu pi dhikrit të Allahut subhanahu wa taala, urdhnit për të mirë, ndalimit nga e keqja e kështu me radhë. Do thotë nëse dikush e lën syfyrin, pra nuk han ushqim syfyr, atëherë agjërimi e rëndon ato edhe nuk mundet me kry qysh duhet veprat e mira, për arsye se nuk nuk do thotë nuk ka nuk ka hangër boll, nuk e ka do thotë barkun e ngopur. Pastaj Ibn Xhebrini gjithashtu është pyet ka thënë se cilat janë ushqimet që preferohen për muslimanin me ba iftar me to. Atëherë ka thënë më së miri është që njeriu me ba iftar me rutab. Rutab janë ato hurmat e reja, pra hurmat e njoma, që ende nuk janë pjek qysh duhet. Thotë nëse nuk gjen, atëherë me ba me temër. Temër janë këto hurma që i njohum ne. Do thotë kur hurma arrin pjeket atë fazën përfundimtare të pjekjes saj. Thotë nëse nuk gjen, atëherë do me ba iftar me ujë. Thotë argument për këtë është hadithi i Aishës radiallahu anha, që pejgamberi sa ose thot tregon për pejgamberin sa thot kana nebiu sallallahu alaihi wasallam yuftiru ala ratabat. Thot pejgamberi sa gjithmonë bënte iftar me hurma të njoma. Fa in lam yajid fa ala tamarat. Thotë nëse nuk ka gjetë hurma të njoma, atëherë ka bë iftar me hurma të pjekta. Fa in lam yajid hasa hasawatin min al ma. Hasawatin min al ma. Thotë nëse nuk ka gjetë atëherë i ka pi disa gllënka ujë. I ka pi disa gllënka ujë. Thotë nëse njeriu nuk mundet me gjetë këto gjëra që janë përmend në hadithin e pejgamberit sa atëherë thotë me çdo ushqim që bën iftar është e lejuar në Islam. E nëse nuk gjen ushqim hiç, atëherë bën iftar vetëm me njet. Dhe bën njet që e ka prish agjërimin. Pastaj njëjta pyetje, do të thotë për të njëjtën pyetje ju ka drejtu Xhibrinit një pyetje tjetër, Allahu e mëshiroftë, ka thonë, a ka njeriu shpërblim nëse i kushton rëndësi këtij prioriteti që e ka vepru pejgamberi sa ose kësaj përparësie që i ka dhënë pejgamberi sa këto ushqime. Nëse edhe ky i kushton rëndësi edhe e ruan këtë përparësi që e ka përdorur pejgamberi sa gjatë iftarit, a ka ky shpërblim te te Allahu subhanahu wa taala. Pra s'pari nëse gjan rutab, hurma të njoma me bë me rutab, nëse jo atëherë me hurma të pjekta, nëse jo me ujë. Shehu është përgjigj ka thonë ai që e vepron këto si pasim i pejgamberit sa sa atëherë pa dyshim që ka shpërblim për pasimin e pejgamberit sa sa. Ka shpërblim pse po e pason pejgamberin sa sa në veprat e tina. Edhe pse thotë këto gjëra janë prej gjërave mubah, Janë prej gjërave të lejume në Islam. Mirëpo thotë çdo gjë që është mubah në Islam, nëse veprohet duke llogarit shpërblimin e Allahut subhanahu wa taala, atëherë kemi pas shpërblim te Allahu subhanahu wa taala. Prandaj ai që e bën këto duke shpresu shpërblim në Allah subhanahu wa taala, atëherë do thotë ka me gjetë shpërblimin te Allah subhanahu wa taala. Për këtë thotë dijetarët kanë thënë që gjërat e zakonshme, pra adetet, gjërat që janë të zakonshme për njerëz, nëse i bën me nijet të mirë, atëherë këto kthehen edhe bëhen ibadete. Domethënë adetet nëse i bën me nijet të mirë, pra me nijet që me adhuru Allah subhanahu wa taala apo mu forcu për adhurimin e Allah subhanahu wa taala apo si pasim i pejgamberit sa sa, atëherë këto kthehen edhe bëhen ibadete. Pra bëhen adhurim ndaj Allah subhanahu wa taala për cilin kemi pas shpërblim te Allah subhanahu wa taala. Kurse komisioni i përhershëm është pyet për fetva është pyet ka thonë nëse një njeri i cili agjëron gjatë Ramazanit është udhëtar në një vend tjetër. Edhe nuk gjen thot asgjë për me bë iftar veç se ujë. Thotë si me zgjidh këtë problem? Pra nuk gjen hurma, nuk gjen rutab. Atëherë ata janë përgjigj ka thonë nëse njeriu është agjërueshëm edhe perëndon dielli, edhe nuk gjen asgjë tjetër për me bë iftar veç se ujin, atëherë thot bën iftar me ujë. Për arsye se thot iftar me bë iftar me rutab, me hurma të njoma apo me hurma të pjekta, kjo është vetëm e pëlqyeshme, nuk është obligative. Nuk është obligative. Shejh Uthejmini, Allahu e mëshiroftë, është pyet ka thonë për hadithin e pejgamberit sa sa që e thamë edhe më herët, teseharu fa inna fi sahuri baraka. Çoni në syfyr me hangër bukë, se në syfyr ka bereqet, që është qëllimi me bereqet këtu? Pra ne e, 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 e morëm një përgjigje prej Shejh Ibn Xhebrinit rreth kësajna. Kurse Shejh Uthejmini shton thot qëllimi me bereqet këtë hadith është bereqeti sheriatik edhe bereqeti i, në trupin e njeriut. Pra sa i përket bereqetit. Sheriatik është se njeriu do thot me me zgjuar kur zgjohet në syfyr me hangër buk, thot kjo është pi pasimit t'urnit t'urnit pejgamberit sa sa. Pra e pason edhe e, e qet në praktik urdhrin e pejgamberit sa sa. Prandaj për këtë kemi pas bereqet në shpërblimin e Allah subhanahu taala. Thot kurse bereqeti trupor është se njeriu do thot kur han syfyr e ushqen trupin e tij edhe forcohet për agjërim, edhe siç thamë më herët për kryerjen e urdhrave edhe adhurimeve të Allahut subhanahu taala. Shejh Feuzani është pyet edhe ka thënë Allahu e rujt, ka thënë pejgamberi sa sa ka thënë ma zalet ummeti bi khairin ma ajalu al-futura wa akharu as-suhura. Thot umeti im ka me qenë gjithmonë hajr. Umeti im ka me qenë gjithmonë hajr përderisa e shpejtojnë iftarin edhe e vonojnë syfyrin. Pra e shpejtojnë iftarin edhe meherë në kohën e tina si të hyn, edhe e vonojnë syfyrin deri në fund kohës tina. Thot, ky pyetësi thot, unë gjithmonë bëj iftar menjëherë si e dëgjoj muezinin e lagjes tonë që po e thret ezanin. Thot, edhe ndërprena pi hangrës edhe pijes, pra pi ushqimit, Thot momentin kur muezini e ndërpren ezanin e tina për sabah. Ose thot kur e dëgjoj muezinin e fundit të lagjes tonë. Thot a e kam unë këtë shpërblim që u përmend këtë hadith pejgamberit sa sa. Pra ja kam qëllu të vërtetës që unë e bëj iftar menjëherë si të hyn koha, edhe e, fon, e vonoj syfyrin deri në fund kohës tina, do thot kur muezini është nga fundi i ezanit tina. Atëherë Shehu është përgjigj e ka thënë që me vonu iftarin deri sa ti të vërtetojsh që është për, ka perëndu dielli, edhe me shpejtu vërtet iftarin, kur ti e vërteton që ka perëndu dielli, apo me vonu syfyrin deri sa ti e vërteton që do thot ka hy koha sabahit, do thot ka ka agu dita, Thotë kjo është prej sunetit të pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Mirëpo, ezani i muezinit thotë nuk është një gjë në cilën ti duhet mbështetesh këtë çështje. Përveç thotë nëse e din që muezini është njeri i besueshëm, edhe do thotë i, i qëndron besnik hadithet të pejgamberit sallallahu alajhi wasallam edhe e din kur duhet me thirr ezanin për kur të hyn koha sabahit, edhe kur duhet me me thirr ezanin kur del koha e iftarit, pra kur hyn koha e iftarit ose del koha e agjërimit. Përndryshe thotë me u mbështet vetëm në takvim ose do thotë në ezanin e muezinit, kjo nuk ka me këto nuk e arrin shpërblimin që ka përmend pejgamberi sallallahu alajhi në këtë hadith. Për arsye se pejgamberi sallallahu alajhi ka treguar që tek muezini ose ezani i muezinit do të m'u mbështet nëse ai është i besueshëm. Qysh ka thënë për shembull një hadith Inna Bilalen yu'adhdhinu bilejlin. Vërtet Bilali thirr thirr natën. Sa kjo ka qenë ezani që njerëzit mi, mi, mi zgju për me hangër syfyr. Fekulu washrabu hatta yu'adhdhina yu'adhdhina ibn Ummi Maktum. Prandaj thot hani dhe pini derisa të thret ezanin ezanin ibn Ummi Maktumit. Thot, wa kana rajulun a'ma. Vazhdon transmetuesi thot edhe Ibn Umm Mektumi ka qenë njeri i verbër. Pra nuk e ka ditë kur hyn koha sabahit, nuk e ka pa, ka qenë i verbër. La yu'adhdhinu hatta yuqala lahu asbahta asbaht. Thot nuk e ka thirrë ezanin derisa tjerët i kanë i kanë kallzu edhe i kanë thonë që hyri sabahi çu thirr ezan. Po ka qenë njeri i verbër. Edhe pejgamberi sa sa do thotë ka urdhnu që me hangër edhe pi derisa të thirr ky ezan. Pastaj Ibn Xhibrini Allahu e mëshiroftë është pyet ka thonë a ka ndonjë dua të lehtësume që është sunet për agjëruesin me thonë gjatë iftarit ose kur bën iftar. Edhe thotë kur është koha e duas. Po kur është koha që me bë dua për agjëruesin ose ato dua që janë lehtësuar dhe kanë ardhur sunetet të pejgamberit kur duhet me bë, kur është koha e tyre. Atëherë është përgjigj ka thonë që kanë ardhur disa dua, disa lutje prej pejgamberit sa sa, të cilat duhet t'i thotë agjëruesi gjatë iftarit tina. Prej tyre thotë është hadithi i pejgamberit sa sa, i cili ka është lut kur ka bërë iftar dhe ka thonë dhahaba dhama'u wa btalat al-uruq wa thabata al-ajru insha Allah. Do të thonë që venat do thotë etja u largua ose u shua, venat u lagën dhe mbet shpërblimi te Allahu insha Allah. Thot gjithashtu pejgamberi sa sa ka thënë Allahumma inni laka sumt wa ala rizqika aftartu fataqabbal minni innaka antas samiul alim. O Allah, unë për ty kam agjëru edhe me rizkun me furnizimin tënd po bëj iftar. Prandaj pranoje prej meje këtë agjërim, vërtet ti je që dëgjon shumë, ti je shumë dëgjuesi edhe i gjithëdijshmi. Gjithashtu thotë pejgamberi sa sa ka thënë, Allahumme ya wasi al maghfira ighfir li, wa ya wasi al rahma irhamni. O Allah, ti e ke përfshi me mëshirën, me faljen tënde çdo gjë, prandaj më fal mua. Edhe ke përfshi, do thotë me mëshirën tënde çdo gjë, prandaj më mëshiro mua. Kurse koha, ka do thotë hadithe tjera ose lutje tjera që tra, ju transmetuan sunet pejgamberit sa që do të më bë, pra lutje që do të më bë gjatë iftarit, thotë edhe koha e duas është momentin e iftarit. Po momentin kur ti bën iftar, i thu këto lutje, e lut Allah subhanahu taala me këto lutje që kanë ardhur sunetin e pejgamberit sa. Pastaj Komisioni i Përhershëm për Fetva është pyet ka thënë sa është koha mes syfyrit edhe namazit sabahit. Pra kjo është një çështje me rëndësi. A ka kohë mes syfyrit, pra mes syfyrit kur ti e përfundon ushqimin, edhe bën nijet me agjëru edhe namazit sabahit. Ata janë përgjigjën ka thonë që koha e syfyrit zgjat derisa të hyn koha e sabahit. Pra nuk ka kohë ndërmjetme. Koha e syfyrit zgjat derisa të hyn koha e sabahit. Do të thotë argument për këtë është ajeti i Allahut subhanahu wa taala që ka thonë wa kulu washrabu hatta yatabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr. Hani dhe pin, pini derisa juve t'ju bëhet e qartë peri i bardhë pi perit zi në agim, fajr. Pra derisa bëhet në agim, në agim kur bëhet atëherë hyn koha e sabahit. Prandaj namazi i sabahit në arabisht quhet salatul fajr. Namazi i fexhrit, pra namazi i agimit. Si të hyn agimi, hyn koha e namazit sabahit. Prandaj nuk ka kohë ndërmjetme mes syfyrit që do të me lan edhe namazit sabahit. Po gjithashtu pejgamberi sa sa ka thënë inna bilalen yu'adhdhinu bil-layl fakulu washrabu hatta yu'adhdhina ibnu ummi maktum. Muttafaqun ala sihhatihi. Thotë, vërtet Bilali thirr natën ezanin. Kurse ju hani dhe pini derisa të thirr ezanin për sabah Ibn Ummi Mektum. Prandaj thot, qysh e sqaruam më herët Ibn Ummi Mektumi ka qenë njeri i verbër, edhe nuk e ka thirr ezanin derisa i ka thënë njerëzit asbahte asbahte, hyni hyni koha e sabahit, hyni koha e sabahit. Pra kjo tregon që ko, nuk ka kohë ndërmjetme mes mes syfyrit edhe sabahit. Mirëpo koha e syfyrit zgjatet deri ose përfundon me hyrjen e kohës sabahit. Prandaj thotë është e pëlqyeshme që me vonu syfyrin, pra me me hangër syfyr derisa të hyn koha e sabahit. Shejh Feuzani, Allah e rujt, është pyetur dhe ka thënë, kam dëgju prej disa kolegëve të mi që punojnë me mua së bashku në zyre, që ata hajnë syfyr kur është ora 1 e natës. Pra, pas mesnatës, ora 1. Edhe thot pastaj Flajnë me nijet të agjërimit. Mirëpo thotë flajnë deri në orën 9 ditës. Edhe thotë që atëherë kur zgjohen në orën 9 ditës, ata e falin sabahin në atë kohë. Edhe pastaj thotë thot shkojnë punë. Çfarë është thotë vendimi islam për këtë vepër tyre? Atëherë shehu është përgjigj ka thonë kjo punë e tyre nuk lejohet në islam nga disa aspekte. E para është thotë se ata e kanë kundërshtuar sunetin e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam në syfyr, Pra e kanë ofru syfyrin edhe nuk e kanë shty syfyrin, nuk e kanë vonu ashtu qysh ka thonë pejgamberi sa sa deri në afër kohës së fexhrit, pra afër kohës së agimit. E dyta thotë është se ata kanë flajt për kohën e namazit ose të namazit të sabahit. Thotë edhe nuk e kanë fal namazin e sabahit në kohën e tyre, plus nuk e kanë fal namazin e sabahit me, me xhemat. Pra thotë në këtë Vepër tyne ata i kanë lënë dy obligime të mëdha. E para thotë e kanë vonu kohën e namazit sabahit prej kohës saj thotë edhe kjo humbje e kohës namazit sabahit thotë ka ardhë kërcënim i madh prej Allahut subhanahu teala për atë i cili e vonon namazin e sabahit jashtë ose namazin në përgjithësi jashtë kohës tyre. Thotë edhe e dyta është se ai e ka lënë namazin me xhemat, edhe thotë kjo është haram, është e ndaluar edhe ai i cili e lën namazin me xhemat pa arsye ka bërë gjynah te Allahu subhanahu wa taala. Prandaj thotë këta obligim për këta njerëz është që mu pendu te Allahu subhanahu wa taala për këtë vepër tyre. Thotë edhe në të ardhmen me vonu syfyrin deri në kohën e tina. Edhe thotë me fal namazin në kohën e tina së bashku me xhematin e muslimanëve. Pra thotë obligim për këta njerëz është që ata mi kushtu rëndësi namazit para gjitha tjerave. Për arsye se thotë namazi është shtylla e Islamit. Pra është shtylla e dytë prej shtyllave të Islamit. Thotë kjo është më i fortë, pra obligim më i fortë te Allahu subhanahu wa taala, më i konfirmuar se sa agjërimi. Madje thotë te shumë dijetarë agjërimi nuk pranohet as adhurime tjera, pra as vepra tjera, veç se pasi që njeriu të kryen ose të fal namazin është sipas mënyrës që e ka lehtësuar Allahu subhanahu wa taala. Pra shumë dijetarë thotë e kanë mendimin që as agjërimi, as vepra tjera nuk pranohen te Allahu subhanahu wa taala vetëm atëherë kur njeriu e fal namazin në mënyrën ose apo rrugën që e ka lehtësuar Allahu subhanahu wa taala dhe pejgamberi i tij. Përndryshe nuk pranohen vepra tjera. Pastaj Sheikh Salih Uthaymin është pyet, Allahu e mëshiroftë, ka thonë unë kam qenë i kujdesshëm edhe kam përcjell kohën e agimit sipas mundësive të mia. Thotë edhe kam mendu që ende ka ka mbet koha e natës. Edhe jam çu thotë për syfyr. Me hangër syfyr. Mirëpo thotë, duke hangër syfyr, duke hangër ushqimin e syfyrit, thotë e kam dëgju ezanin e, e sabahit. Thotë edhe në moment e kam hedh kafshatën prej goje. Edhe kam kam bo nijet me agjëru. A e kam agjërimin sakt? Shejh Uthejmini përgjigj ka thonë po agjërimi jot është i saktë, për arsye se thotë ti nuk ke hangër pasi që të, të është bërë ty e qartë që ka hi koha e agimit. Prandaj agjërimi i jot është i saktë te Allahu subhanahu wa taala. Pastaj do thotë vijojnë fetvat e dijetarëve rreth kohës së syfyrit edhe kohës të imsakut, pra edhe kohës të iftarit. Kur hyn, kur del, edhe çështje tjera që kanë të bëjnë me këtë, mirëpo për këto inshallah do të vazhdojmë nesër. Allahu a'lem, wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa sallam.